Lutja e ditës së dytë. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma qarribni fihi ila mardatik wa jannibni fihi min sakhatika wa naqimatik wa waffiqni fihi liqiraati ayatik birahmatika ya arhamar rahimin. O Zoti im, më afro mua në këtë muaj pranë kënaqësisë tënde, më mënjano mua në këtë muaj prej zemrimit e dënimit tënd, bëj mbarë për mua në këtë muaj këndimin e ajeteve tuaja me mëshirën tënde, o mëshirë madhi i mëshiruesve.